ish ministri I drejtësisë Ylli Manjani, I njohur edhe si ministri I Skobarit të Ballkanit Klement Balili, ka sulmuar ambasadoren amerikane Yuri Kim, si dhe ka marrë në mbrojtje gjyqtarët dhe prokurorët e shkarkuar si të korruptuar nga Vetingu. Manjani, I cili ka marrë një apartament nga Balili, tha se ambasadorët nuk duhet I quajnë të korruptuar gjyqtarët dhe prokurorët e shkarkuar për pasuri të palishme dhe lidhje me krimin. Sipas Manjanit, Vetingu nuk është gjykat, ndonse antarët e KPA janë gjyqtar. Qëndrimet e Manjanit ishin kryesisht kundër ambasadores amerikane Yuri Kim, e cila është edhe maksi më I madh I Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, si dhe I bandës së tyre LSI, pjesë së cilës është edhe Manjani. Korrupsioni është vepër penale që ta kuptojnë të gjithë. Korrupsioni u dënohet në gjykat dhe quhet I korruptuar, përndryshe mbyllë gojën. Unë nuk guxoj të themi korruptuar nëse nuk është I dënuar me formën e prerë, tha Manjani. Ish-ministri ka deklaruar se duhet ndalur urgjentisht Vetingu, të bëhen gjykatat urgjentisht, duhet ndaluar ky budallëk I Vetingut. Ky Veting duhet ndaluar, duhet bërë siç është në ligj. T'i japim një shans të dytë të njëjtës reform. Kjo është një reform personeli që nuk ka ndryshuar asgjë. Më parë Manjani ka bërë edhe një deklaratë rrugaçërore ndaj ambasadës amerikane. Kujt I plasim mora aman se ç'thot ambasada amerikane? Të thot morët ç'të doj. Për të arritur këtë objektiv nuk do marrim leksione nga ambasada e një vendi jo europian. Aq më tepër kur kësaj ambasade druri I qeverisë ndaj popullit të vet I duket shëndet, apo kur sundimi një njeriu I duket rule of law, ka pohuar Manjani. Në vitin 2016, kur ishte ministri I drejtësisë, Ylli Manjani thuri lavde Gjin Gjonit, I cili ia mbathi nga drejtësia nga frika e Vetingut. Ylli Manjani tha se Gjin Gjonin e vlerëson bota. Unë vërtet që jam antari I qeverisë, por unë mendoj se ky këshill I lartë I drejtësisë në tërsinë e tij, përveç problemeve që ka në pjesën organizative, por edhe në pjesën e sjelljes së tij, unë mendoj se ka një dallim sinata me ditën me përvojat e kaluara. Askush nuk mund të akuzoj këtë këshill të lartë të drejtësisë se është I korruptuar. Ky emrim, duke iu referuar zgjedhjes së Gjin Gjonit, presidenti këshillave gjyqësor të Ballkanit në 2015-ën, tregon vlerësimin që ka bota për aftësitë profesionale të gjyqtarëve shqiptar. Reforma në drejtësi mund të bëhet pa burimet njerëzore. Sistemi aktual I drejtësisë ka shumë element pozitiv. Një prej tyre është Gjin Gjoni, për të cilin e kam përnder që gjendem në të njëjtin këshill, tha Manjani. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.